16:13:16 Ekskluzivisht vetëm në Supersport High Definition. Futbolli është sporti i bekuar nga vetë Zoti. Forca, talenti, pasioni i bën ata unikal. Pasi janë misionar të sportit më manitës në botë, që duelojnë vetëm për lavdin. Ku shkëlqejnë yjet më fenomenal të planetit. Në ligën që bën botën të lëviz. Primera Division, sezonet 2015-2018. Live dhe ekskluzivisht, vetëm në Supersport High Definition. Imazhe triumfale. Duele kampionësh. Supersport flet gjuhën më të bukur në botë, futbolli. Kampionatet elitë të futbollit evropian. Eventi ikon i futbollit anglez, FA Cup. Futbolli bashkëtar luhet vetëm në arenën e kampionëve. Superliga shqiptare, Rajon Liga, Kupa e Shqipërisë dhe Digital Kupa e Kosovës. Kosovës. Edhe turnet botëror të sportit.